Përshëndetje për të gjithë ju që nuk e njihni, ky është Angelo dhe është burri im. Përshëndetje të gjithë. Edhe ne sot kemi vendosur të bëjmë challenge ju si çu. Po, Jo. sfidë. Po, do bëjmë një sfidë me pyetje, pra kam zgjedhur 15 pyetje unë dhe 15 Angelo, dhe doja bëjmë njëri tjetrit këtu para jush. Pyetjet i kemi shkruar në fletore, unë tek buja, tregoj edhe ti. Mos rregosh shkrimin tënd, aman. Se pisha. Nuk tremen ato, po. Po pra. Gjithsesi unë nuk ja kam lexuar pyetjet Angelos, as Angelo të mijat, dhe do fillojmë tani direkt dhe shpresoj t'ju pëlqejë shumë kjo video, ndaj ndiqeni deri në fund se mund të ketë edhe gjëra për të çeshur. Të filloj unë e para. Po. Femrat. Po, këtë për kam shikoj. Cila është gjëja më e vogël që unë bëj dhe ty të lumturon shumë? Ushqimi. Ushqimi? Po. Pse ajo gjë më e vogël që bëj? Po, gjë më e vogël. Mendova se do thoshte kur los computer dhe nuk i fik kompjuterin. E ke ti tani pyetjen e parë. Pyetja e parë. Çfarë bëj unë që të bëj gjithmonë të qeshësh? Çfarë bën ti? Po, që të bëj gjithmonë të qeshësh me atë gjë që bëj. Ta. Ti e di, unë nuk e di. Për të qeshur kur bën kështu si fëmijë. Edhe unë qesh. Kush bën si fëmijë? Ja kam unë, prit se kam kalur nga faqja tjetër. Mos shiko, se pastaj bësh gati ti për përgjigje. Pyetja 2, çfarë gatimi të pëlqen kur e bëj unë? Gjëra të përgjithësi të mirë. Të gjitha nuk janë ndonjë kështu të preferuar. Gjëra me perime, e bën shumë të mirë. Au? Po. Se atë që bën gotë. Po prandaj. Pyetja e dytë. Cili është ushqimi im i preferuar kur jam shumë i uritur? Mish i pjekur ose i skuqur edhe patate të skuqura. Prit. Është pilaf me kos. E gjeta? Tani po. Okej. Se bëhet shpejt edhe? E pra. Hajde. Harrova mishi do cako. Kam pyetjen e tretë. Si të pëlqen që unë të vishem? Më pëlqen sportive, ti e di. Po di, po do t'i themi njerëzve tani. Sportive do të vishit. Okej. Se kështu ka lezet. Mirë. Për përdita flasë se tani për raste normale që pra. varet sipas rastit, po. Për përdita sportive. Tani ka Angelo pyetjen e tretë. Çfarë mendoj për mua herën e parë që më pe? Herën e parë që të pash? Po. Që u takuam apo që të pash në foto? Po tani herën e parë që më pe, si mund të thosh të dyja, edhe në foto dhe kur u takuam. Herën e parë që e pash në foto, thash sa të më dha i pas ka buzët. Kurse herën e parë që u takuam, thash që nga shumë simpatik. Pa ose edhe flokët i kishe shumë të bukra, se tani i ke shkurtuar, por që i kishte shumë të më dha kështu dhe të kthyer për te. Nëse ishte shumë simpatik. Tani kalojmë te pyetja ime numër 4. Nëse do të më jepi 500 euro tani, çfarë mendon se unë do bëja? Do blija rroba. Po janë mbyllur tani, se është ora 7:00. Jo, mbyllën 9. Po pra rroba do kishe vetë druni me keqja. Do blija gjëra kozmetike. Po. Do më japësh atë 500 euro? Që ku jetë? Okej. Nëse do zgjidhje një vend për të vajtur me mua tani, ku do ishte? Tani? Tani. Një vend? Po, të vajtur. Shqipëri. Që në Shqipëri? Të merrnim makinën edhe do bënim xhiro. Pasi të takonim familjarët, të bënim xhiro me makinë me çunin. Po s'dim të kohë. Se më thash çfarë do bënim tani, ti të thua. Tani si kem dot më domethënë. Okej, kuptova. Tani do shkoja për darkë me ty dhe me çunin. Ku në restorant apo? Në restorant. Pyetja numër 5. Cili ka qenë momenti ynë më i bukur për ty? Për mua? Momenti ynë më i bukur... Kur mësojmë se do bësh për në për parë.
Mendoj se ishte momenti më i bukur që kemi kaluar. Po. Si do të më përshkruaje me një fjali? Përshkruaj aty me një fjali. Njeriu më i shtrenjtë për mua. Quhet? Quhet. E mirë. Po ke qunin, po shumë, apo jam i shtrenjtë? Po më të bëj çik qefin ty këtu. Po be xheloze i vogël. Jo, është në gjumaj, nuk e gjën. Kemi pyetje numër 6. Nëse do fitonim një çmim në çift, cili do ishte? Si çmim si çift, domethënë. Si çift, po. Ne të dy bashkë një çmim që do fitonim. Çifti më i bukur për shemb. Jo, jo ashtu, po. E pra. Si çift çfarë mund të fitonin ne? Po. Ne dy mund të fitonin shumë lloje çmimesh. Po ti thuaj një herë pasaj. Thuje. Do fitonin çmimin si çifti që durojmë shumë njëri tjetrin. Okej. Çifti për durimin Po, më të madh. po. Po është Diçka vërtet. tjetër. E durojmë shumë njëri tjetrin në kulm. Ke ti tani pyetje numër 6. Se ku gjim do nerva i zotit. Nuk e di. Pyetja numër 6. Pyetja numër 6. Cili është kujtimi yt më i bukur me mua? Me ty? Po. Çdo ditë është një kujtim shumë i bukur, por më i bukuri është ditën që u bëm prindër. Dita kur lindi zjarri është kujtimi më i bukur që s'e ta harroj. A mund tani pyetjen apo po ti? Thoja ti ty. Ku jemi të 7-ta? Po. Nuk më kujtas. Jemi te pyetja numër 7. Çfarë vlerëson më shumë tek unë? Çfarë vlerësojmë shumë të ty? Po. Sinqeritetin. Vërtet? Je sinqert edhe pse ndonjëherë e tregon në mënyrë jo të dur. Okej. Por rëndësika që je sinqert. Okej, bukur. Ta. Cila është veshja që ti mendon se më më bukur? Më bukur. Po. Më pëlqen shumë kur vishesh kështu me këmish, edhe me xhinse. Cilat janë 3 gjëra që të pëlqejnë tek mua dhe 3 gjëra që do doja të ndryshoje? 3 gjëra që më pëlqejnë te ty. Po. Një është sinqeriteti, e thashë i parë. E dyta është përkushtimi. E treta është Çfarë si s'pas thon- kam? jo, si thonë që do ta mbash çdo gjë shumë të pastër, domethënë si Pastërtia, ndoshta, nuk e di. Për shtëpinë po flet. Apo në përgjithësi. në çdo Për rroba gjë, gjëra. domethënë je Pastërtia rregull. ndoshta. Je Po. rregullt në çdo drejtim. Okej, falem. Do t'i mbaj në rregull. Po çfarë do doja të ndryshoje 3 gjëra? Po do doja ndryshoja te ty. Po. Nerva. Apo s'do të ndryshoj. Nisha ka. 2 dhe 3. Kjo e di. Nervat prap, Pra. dhe nervat. Aha. Po, vetëm nervat. Tjera ti je perfekte prandaj. Dhe po ndryshova unë doja kaloj zjarrin po më. Po s'ka gjë se me atë që ju kullaj. Do ta gjesh. Ai është kopja ime. S'ka gjë, edhe unë ato dua. Mirë. Ke ti tani pyetje numër 8. Pyetja numër 8. Nëse do të jetoje për një ditë si unë, ç'a do të bëj? Si ty, Ti ishe unë për një ditë. do t'i jepja lekë gruas dhe do t'i blija shumë dhuratë. Numër 9. Nëse do të ishe beqar për një ditë, çfarë do doje të kishe bërë? Veç për një ditë, mo? Po. Do kisha dalë me çuat dhe isha bërë tap, kështu. Po i Gjithë dile natën. tani. Po jo, nëse tani kemi përgjegjësi se jemi dhe prindër. E bën kastile se e shef dhe babim të video. Ja. Se më shaka. E ke ti tani. Tani e kam unë. Nënta. Nëse Arrum radhën. Nëse do të mund të ndryshoje një gjë në rutinën tonë të përditshme, çfarë do ishte?
Do doja që të shkonin në palestër të dy dhe pse nuk kemi mundësi tani sepse kemi çumin e parë. Do doja ta ndryshoja këtë gjë, se po të ikim në palestër do ishte shumë mirë për të dy. Po, do ta bëjmë radhë ti. Po. Turni i parë, turni i dytë. Po, njëri ti njëri unë. Kemi pyetje numër 10 dhe kam çfarë do doje të kishte më shumë në garderobën tënde? Garderobën time? Po. Më shumë këmisha dhe xhinse. Që më pëlqenin mua. Pardon. Mua më pëlqejnë edhe kapele edhe gjëra kështu. Po mirë ty mos të pëlqen gjitha, po tani Të gjitha. ato zgjidha. Okej, këmish edhe xhinse. Po. Do mi blesh? Nesër. Nesër në mëngjes. Mirë. Dhe këti. Të pyetje. 10. Okej. Qa është një gjë e çuditshme që unë e bëj pa e kuptuar? Mund të jetë në i vepri ose të kujtuar. Që e bëm ti pa e kuptuar. Po, një gjë e çuditshme. Ndonjëherë kur rri mendohesh kështu, gjatë edhe nuk e kupton. Edhe rri mendohesh shumë. Edhe më duket e çuditshme, se duhet jem në mendjen tënde çfarë po mendoj. Se ke këtë luks. Kemi pyetje 11. Nëse do mund të takoje 3 persona tani, cili do ishin ata? 3 persona. 3 persona, ti ishin kushdo? Po, kë duash ti, 3 persona kë do të takosh tani? Shtëpisë time. Mami, babi dhe motra. Po, normal. Po do më prandaj zgjidha 3. Që mos t'i ngele qefi asnjëri. Tani erdhi dhe zjarri dhe jemi të 3. Ti ke pyetje 11. Po. Cila është një gjë që do doja ta bëni më shpesh bashkë? Më shpesh, do doja që të ikni me pushime më shpesh. Me Të pushime ku? dilnim kështu jashtë shtetit. Jo kështu brenda këtu. Të ikni për shembull siç ikëm në Turqi ose kështu. mirë. Dhe të vizitojmë vende të ndryshme. E po do të kesh çik durim tani se Po kam. është çuni i vogël. Fakt. Ne kemi ardhur te dhoma tjetër tani sepse zjarri po fle gjumë te dhoma andej dhe sa e vogël gjumë. Kemi gati 1 orë gjys sa? 2? Aq. Një orë gjys po. Gati 2 orë sepse zjarri bëri dhe dush, piu, pastaj po flinte, kishte pak me përtes, por më në fund e zuri, kështu që tani kemi kohë të lirë të bëjmë edhe nga 3 pyetje për secilin. Kështu që jemi te pyetja e 12 edhe po vazhdoj unë. E di që të ka marrë shumë malli për shtëpinë, kështu që më thuaj 3 gjëra që të mungojnë prej saj. PlayStation i para. Okej. E dyta fusha. Okej, ka qetu, a? Po. E treta dhoma e ndanjës kur rinim atij ishte shumë e rehatshme. Salloni. Sallon. Po. Edhe mua. Këti tani. Tani kam. Cili është momenti kur ti e kuptove vërtet se të dua? Kur e ke kuptuar ti që ky djali po vërtet më do mua? Kam kuptuar që në fillim kur kemi folur, por që ma ke forcuar më shumë, momenti kur të kam thënë që të vish me prindrit tek shtëpia për të më kërkuar dorën. Disi dhe ti ishe gati dhe aty e kuptova më së miri. Tani kam Shumë 13. mirë. Nëse do të jepi një mundësi e mirë punësimi, a do ta lije Spanjën për Shqipërinë? Tani mundësia më e mirë në Shqipëri do të ishte shumë më e mirë që unë të lija Spanjën. Se nuk bëhet fjalë vetëm për mua dhe mundësinë, po edhe për të ardhmen e fëmijëve. Spanja është shumë më e mirë se sa Shqipëria. Dhe ti e di këtë gjë më mirë akoma se sa unë. Ka të bëjë me fëmijën më shumë, kështu që arritja e një fëmije është më mirë Me shëndetshme. jashtë shtetit se sa në Shqipëri. Do doja shumë të ishte në Shqipëri, po. Edhe unë do doja se kush është ai që do t'i nga vendi vet. Emigrantët e kuptojnë. Okej, këti tani pyetjen 13. 13-a. Po.
Ka error kur je? Nëse do të shkruaje një libër për ne të dy, si do t'ja vendosje titullin? Dashurie pafundme. Na ma më nqerë fare. O zot. Po, që ti themë? S'ke fare, kështu, do më thënë, imagjinat për më shumë. Pse së pëlqen ti, shumë e bukur. Po diçka më të thellë. Po na pëlqen mua, po pyet mua ti. Më shumë mirë, në rregull. Më fal mua pastaj. Nervat. Jo, se më nerva pëlqesh. Jemi tek ku jemi tani, te 15-ta? Po. Apo 14-ta? 14. Po. Po, 14-ta. Në cilin vend të botës do të doje të jetoje? Do të doje, do kishe dëshirë, jo ku t'jepet ty mundësia. Nuk e di pse po nga pëlqej gjithmonë Danimarka. Danimark? Është top, po më duket shumë vend i lezetshëm për të jetuar. Tani këti pyetën 14. Po. Cila është një cilësi e ime që ty të pëlqen më shumë nga çdo lloj cilësie tjetër që mund të kishe? Qetësia jote. Qetësia. Po. Ne mirë gjërat me qetësi, nuk vepron në gjak nxehtësi. Kështu i Të bie. pëlqen të kjo gjë? Po, se e menaxhon mirë vetveten. Mirë. Okej, po e pranoj. Kemi pyetjen 15. E fundit. Po. Tani, pyetja 15 po e mbyll bllokun se ta pyet vet. Mirë. Nëse do ikje nesër për shembull në Shqipëri kishin prerë biletat. Po. Çfarë do ishte gjëja e parë që do bëje ose që do haje ose çfarë do gjë që do bëje, më thoj. Do merre makinën, do iknim të tre bashk. Dalim suflaqe. Po çuni nuk ka suflaqe. Po s'ka gjë alim ne me të shketi. Okej. Çuni e di qa daj. Dalim suflaqe sepse këtu në Ibiza nuk ka suflaqe. Fatkeqësisht ka vetëm hamburgera dhe KFC. Na investitor, kur do të vi për të hap suflaqeri. E mirë presim. Do abonohemi. Po. Të gjeti klientët që tani. Po. Në këti tani. 15, ha? Po. Barova. Dale, fike tani se sa të më dojë shikur. Me fundit për ty është cili do t'ishte vendi ideal për ty që të jetoje si nga koha për shembull edhe vendi edhe lloji shtëpisë. Me vendi shtet thoti apo vendi kështu? S'ka rëndësi shteti, thjesht klima për shembull do doja të ishte vendi ftohtë, i Po, ngrohtë. do doja shumë që të vinte shi dhe të jetë këtë gjë. Do të thënë vendi ftohtë. Po jo vetëm ftohtë, ishte kështu si punë vjeshte. Si bie. Po tani, në vend të ngrohtë nuk bie shi. Se vjesht ka kudo. Po, për shembull në Norvegji, për shembull. Do të thënë shumë ftohtë, jo ftohtë. Ashtu. Jo, prit. Po, do doja që të ishte në vend të ftohtë ku binte shi. Kam qef kështu si në mal, nuk kam qef detin. Nuk e kam qef fare, dhe pse tani jemi anës detit. Në vend E jemi qikundrane. Që më the tjetër? qa lloj shtëpie do doja të kishe? Shtëpi. Se pallat në mal nuk ka, se unë e di që ti ke qef ti Po të stosh ndërtoj pallat. vetë një pallat në mal. Po ndërtoj ti, unë nuk e ndërtoj. Okej, do doja, në fakt unë kam pas dëshirë të kem një shtëpi në pallat, sepse që jam rritur në fshat edhe gjithmonë punët e fshatit nuk mbaronin kurrë, sepse është shumë qef, tani që jam kështu e kuptoj se sa qef është të jetosh në fshat. Po mendoj që të jetë një shtëpi pak e madhe, kam dëshirë që të ketë disa dhoma, një dua për piktur, një dua për kompjutra, që të lozim bashk. Që të ketë material për të zarë mo. Se lozim me kompjutra me lojra se kanë qef, se dhe qoni do rritet më vonë. Tjetër, dua një dhomë garderob, më shumë do me thëmë. Ketë një shtëpi e madhe me pak fjalë, por e bukur, ngrohtë dhe
me dashuri. Jo të jetë shtëpi kështu. Kot. Si kot. Se kot mund të jetë një shtëpi shumë e madhe, e bukur, me gjëra të shtrenjta, por që njerëzit në të nuk janë të lumtur dhe mua nuk më pëlqen. Me pak fjalë, një shtëpi të madhe, të lezetshme edhe të ngrohtë. Diku në afër në mal ose në qytet. Jo në mal që t'jemi vetëm, se nuk kam frikun. Po mirë me të një. Se ka kështu. Do gjysore të zbresh o mali përse. Normal. Frenadore, si esha shpreja. Nuk e di po, shkruani në komente por si e shpreh. Është një kështu dhia me frenadore më duket. Nuk e di. E nejse dhe kështu. Kaq ishte video për sot. Tani ne do ta mbyllim videon sepse kemi ardhur në fund. Do doja që mos të mbaronte se u kënaqur duke qeshur. Edhe shpresoj të kemi video të tjera, por nëse ju keni ide që ne mund të bëjmë video së bashku, challenge ose ndonjë sfidë, mund të më shkruani mua në koment. Dhe për të gjithë ju që nuk më keni like dhe nuk më keni follow, se unë gatrova tani nga emocionet. Po, nuk më keni subscribe, follow mund të bëni në Instagram me emrin Esi Senka, mund të bëni like, comment, çfarë të doni ju pus fort të gjithëve, edhe do të shihemi në videon e radhës. Mirupafshim. Mirupafshim.